Fatkeqësisht ka pasë edhe raste ku gratë kanë përfunduar dhe me fatalitet me vdekje, jemi në gjarje të këtyre rasteve, mirë po në anën tjetër Kosova e ka një infrastruktur ligjore cila ju ndihmon viktimave të dhunës në familje, e kam fjalën specifikisht për dhunën familje. Ndërsa sa i përket formave tjera të dhunës ndaj grave, siç është për shembull ngacmimi seksual, ka shumë apat është bërë në këtë aspekt në Kosovë. Rjeti grupeve të grave të Kosovës e ka realizuar tash një hulumtim i cili tregon se 48% të grave janë viktima të ngacmimit seksual, ndërsa rreth 68% të grave janë viktima të dhunës në familje. Statistika globale tregojnë se çdo e treta grua është viktime ndonjë forme të dhunës. Këto statistika qëndrojnë edhe në Kosovë. Ngacmim seksual është çfarë do lloj sjellje e padëshiruar mbi baza gjinore, që ka për qëllim shkeljen e dinitetit njerëzor. Stop ngacmimeve seksuale. Thank you.